I mirë këtë transmetim të drejt për drejt dhe për këtë të premte, edhe pse është dita ku zakonisht të mbrëmjeve ja kushtoni daljes për miqtë dhe muzikës së mirë live. Kemi vendosur ta sjellim që në mëngjes muzikën e mirë dhe kemi bezdisur në këtë mëngjes se një nga këta artistë tanë të mirë dhe të rinj që fatkeqësisht nuk u gjen shumë vend në për media se na mbytën këta që gjejnë dashurinë në për ekranet televizive. Ndaj mirë presim Lorenz Asramën që e gjen dashurinë në për Pentagram. Rauë, sa romantik u bëna. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Lorenz. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Flavio. Përshëndetje zotëri. Do doja shumë të falenderoja për ftesën, po nuk të falenderoj fare, është pika mjesit edhe më ke zgjuar nga gjumi. E vërtet. Mund të më shash për vonesën, po do e vlerësosh ftesën. Për kundra, si e, si e. Shumë. Mirë, mirë fare, tullë. Tani, më duket mua, je në kafe, në studio, në shpi? Jo, jam në studio, dhe se bësha ka, isha zhuar fatmirësisht për ca punë nga këto punët e mëgjesit, që bëhen vetëm mëgjes, edhe i ra shkurt erdha direkt në studio. E kuptoj. Tani kam përshtypjen se kjo është një periudhë intensive jote ku nuk është se do po rikthehesh për herë të parë në studio prej nesh. Është një periudhë që kalon shumicën e kohës në studio, besoj. Ne jemi po thjesht gjatë gjithë kohës këtu, edhe tani është kjo periudha që ne punojmë më shumë me projekte, duke qenë se të paktën për mua si Lorenz Dimri është pikë fort. Sigurisht. Duke qenë se jam edhe natyr pak te baladat edhe te këto këngë tipike. E qartë. Megjithatë, ka pasur një deklaratë çuditshme, një etiketim në fakt që është dukur sikur ka qenë pak surprizues për publikun, e ke konsideruar veten gati rocker në shpirt. Çfarë do të thotë në raport me muzikën që ke prodhuar, në raport me baladat, në raport me le të themi atë shkuarjen pas gustos së tregut? A është ajo përpjekja jote e brendshme për të qenë i sinqert me veten, i ndershëm ndaj vetes? Shiko, faktikisht mund gjithmonë ka pëlqyer të jemi sinqer, edhe jam tip që nuk më pëlqen që të shtirem apo të krijoj këto fasadat rreth vetes. Unë jam njëri që jam rrit me muzikë rock, jam rrit me muzikë të mirë, sepse muzikë keqe nuk ka, ka muzikë të trajtuar mirë dhe të trajtuar keq, mendoj unë. Nuk është paktën te pjesa e këtyre këngëve balada që kam, jam vetvetja, por që le të themi që edhe kam provuar gjëra të reja, edhe kam dashur të edhe të eksperimentoj, por normalisht në ato hapat që kërkon edhe tregu, duke u munduar që të sjell një komercialitet, por një komercialitet mirë. Pastaj sa i përket shpirtit tim, un jam njëri që akoma dëgjoj muzikën që e kam dëgjuar gjithmonë, që është rock, pop rock ose R&B, nuk ka lidhje. Unë jam tip që kam qëllë hip hop shumë. Jam natyrë që vdes edhe për ahenga, kupton, nuk ka lidhje fare. Domosdoshmë, kanë gjithë, është me orare si dita, besoj. Po, çdo gjë është në atë të bukurën e vet, si thënë. Shumë mirë, tani gjithë kemi një këngë kur zgjohemi në mëngjes ose një lloj muzike kur fillojmë bëjmë ato punët e ditës të para që sikur na karikon, sikur na jep një energji pozitive. Ti e ke një playlist mëngjesit tëndën, ke një kështu preferencë në një gjë që na e përmend pak? Faktikisht për në domethënë në rritjen time si artist ose domethënë le të themin ato hapat e parë, gjithë kohës kam pasur me kufje, dilja ecja vetëm se doja të dëgjoja muzikë dhe isha shumë i fokusuar kur ecja. Pa ishte një ide e qartë që fëmijë që do ishte muzika bota jote. Gjatë gjithë jetës, unë kam studiu edhe, do me thënë, kam baru liceun për piano dhe violin, pastaj kam studiu pak kitarë vetë autodidakte dhe pak bateri, pastaj kam dalë të pjesa e, do me thënë, e këndimit. Por, do me thënë, ka ardhë një pikë, nuk e di pse, po në shumë momente që nuk jetoja do të farë, asë një sekund pa muzikën aty, ka ardhë një pikë që nuk e di pse kam nevojë shumë për pushim këtej nga veshët. Dhe këtë mëngjesin e shfrytëzoj shumë për të ta pasur shumë të qetë, shumë të qetë, edhe kafen e du vetëm atë të mëngjesit. E kuptoj. Dhe pastaj dita tjetër vazhdon me ritëm edhe ajo rutina e përditshme le të themi. Ndërkohë dita vazhdon me ritëm, darkat si kanë filluar të jenë ky sezon, flas Vjeshta dhe Dimri i Tiranës. Duket sikur janë aktivizuar pak lokalet, skenat, njerëzit po duan të dëgjojnë muzikë pavarësisht kufizimit. Njerëzit duan gjithmonë të dëgjojnë muzikë pavarësisht kufizimit të orarit që duket sikur e kemi harruar, por në fakt është aty afër mesnatës ende.
Si po të trajton ky fillim i vjeshtës ty? Dhe ku të dëgjojmë një? Foto në Instagram edhe do më gjesh. Ok. Edhe aty i ke gjitha to location atë mi. Ka filluar aktive, të paktën për mu kjo pjesa nga shtatori edhe deri më tani është aktive dhe do vazhdoj tjetë, të paktën për pjesën e live-eve. Mendoj që muzika është ilaçi më i mirë, Flavio, dhe nuk besoj që ka shërim më të mirë se sa muzika. Dhe me që jemi të muzika si ilaçi i mirë, kur do jetë vaksina e re nga Lorenca Srama, se përpresmina plase ke vaksina, që në maj? Vaksina ime e re do jetë shumë shpejt, edhe me një këngë, me një balad timen, edhe shpresoj që të pëlqejë sa më shumë, sepse është një këngë që kam prit shumë gjatë, okay, që ta publikoj, duke qenë se prita edhe shfrytëzova pjesën e verës për të pasur atë kohën time. Nuk u të ndove të publikosh gjëra gjatë verës? Shiko, unë mendoj që vera është zakonisht për këngë, nuk di, unë ndoshta i qyj pa karamele, do me thënë këngë që, okay, që janë për të shfrytëzuar vetëm në atë periudhë, edhe duke qenë se nuk është pika ime më e fortë, nuk ju futë fare asaj loje. Në momentin që nuk isha një material që mendova që do ishte ajo që më duhet për atë kohë dhe për ta shfrytzuar tamam, nuk u mora fare. Kështu që Lorenzo, kam një pyetje, në fakt ka disa muaj që publiku yt, mbështetësit e tu, dashamirësit, po edhe një publik që mund mos etiketohen si fansat e tu, presin një këngë nga ty, sigurisht ne presim produkte nga të gjithë artistët tanë të mirë që i vlerësojmë. Çështja është në periudha heshtje kaq të gjata ku shë kolegët, ku shë mediat se çfarë publikojnë, ku shë emisionet se çfarë transmetojnë, ato lloj emisionesh, ku shë Facebookun dhe Instagramin që bie për aq orë, çfarë mendon, si ndjen, si po e lexon këtë Shqipërinë që po ndodh, se ka përshtypjen kur ke një produkt të ndinë, shumë i zën duke u marrë me produktin tënd, qoftë edhe publikisht, mediatikisht, kur nuk je vetë, si e lexon, çfarë të bën të mendosh, të ndihesh? Sa pyetje vështirë kjo për orën në 9 e gjys? Jo. Thjesht është bërë një... Ka ardhur një pikë që realisht, domethënë janë 2-3 tematika të tilla që ridiskutohen në çdo tavolinë dhe çdo ditë, për hir të vërtetës, unë mendoj që ne si popull kemi arritur një pikë që po kënaqemi me gjëra, nuk di si të ta them, domethënë nuk jemi, po kapemi edhe po vlerësojmë gjëra që nuk janë për të vlerësuar shumë se sa ne japim rëndësi. Domethënë, kur hapa një Instagramin atë ditë që u rregullu, që pati edhe probleme, rrjetet sociale që patën probleme, domethënë ishin duke thënë me një shokun tim që asikur të jetë një javë kështu, a kupton? Edhe ti jemi kaq qet. Edhe në momentin që hapet, domethënë Instagrami, çdo status, edhe ato statuse për qesh lidheshin me faktin që Instagrami kishte qenë mbyll. Domethënë, drama e gjithë jetës ishte Instagrami, kur ndërkohë unë mendoj që ka shumë problematika të mëdha që janë për të kushtu kaq shumë rëndësi edhe ne nuk ja kushtojmë. Ky është mendimi im, edhe unë mendoj që ne mund të bëjmë shumë më mirë dhe kjo gjë fillon duke vlerësuar veten tonë. Dhe mbas vlerësimit vetes tonë, vlerësojmë edhe ato që ne pëlqejmë dhe dumë që të kemi rreth vetes. Nëse ne vazhdojmë edhe kemi qef to gjonat au iu, qeshim për momentin, dhe me thënë, plasi shër atje, shkrijemi të qesh gjithë. Po, nxerim të celularët. Dëgjo, kjo loj mënyre të menduari, atë ka kryuar problem me shoqet, se me shokët edhe mund të gjesh në një që të kuptonë, po me shoqet plasë se presin që t'jesh këngëtari i ri, që në trendi, që në Instagrami, pak më si përfajsor, tatuazhi, muskull. Unë jam njeri që nuk kam pse krijuar probleme njeri për të vetme në arsye, sepse unë jam i till edhe... Take it or leave it, thonë Amerikanët. Edhe nëse, do me thënë ato gjëra që i kam dalë pak nga vetja, le të themi, të pak të nga ana tregut, janë prapë gjërat të pranushme për qa, për deri ku mund shkoj unë si Lorenz, do me thënë diçka që mu gjithë se si më pëlqen. Deri ku mund shkosh, të këto realitit, mund shkosh, Lorenz?
nuk i paragjykoj, po nuk janë diçka që do ta përdorja për veten time, nuk do e kisha qejf për të vetmen arsye, sepse mendoj që tjetër tematik kanë dhe për tjetër gjë shfrytëzohen, që do të thotë, nëse X reality show përdoret për dashurinë ose për ku di un, për sportin edhe shkohet aty për famë, mendoj që është. Po kur bëjnë këngë pastaj si ndihesh? Nuk ka problem. Nuk ka problem se aty pastaj dalin të vërtetët. Ashtu qoftë. Lorenzo, unë të falenderoj shumë për kohën në këtë mëngjes. Faleminderit ty. Edhe kemi një angazhim. Ma bëj Allah se kam thën 10 herë hë sot hë nesër. Nuk ka problem, jemi mësuar, por kemi një angazhim kur të ditën e parë që do publikosh këngën, je sërish këtu. Të falenderoj, të përshëndes. Faleminderit shumë, faleminderit.